Mishtinia shkodër ka përkujtuar në xhaminë e Dudës lindjen e profetit Muhammed a.s. në aktivitet me temë i dërguar i Allahut Muhammedi a.s. me shi e dërguar për gjithësinë, merr një pjesë mjeftëri i shkodrës, imam teolog, intelektual dhe besimtar. Në fjalën e tij mjeftiu theksoi se sot më shumë se kur njerëzimi, bota dhe ummeti islam kanë nevojë për mesazhe shëruese të Hazrit Muhammed, aq më tepër kur agjendat ndryshme dhe politikat e shkatrimit të familjes, arsimimit të brezit të ri dhe ato kundër shëmbëltyrave sa vin dështohen. Sa jemi të aftë ne teksa shohim se politikat e caktuara e marrin përdore shoqërinë tonë drejt kiameteve dhe shkatërimit, me mbjell një fidan, a dy, a tre, a ma tepër, në realitetin tonë, se cili aty ku Allah Azza wa Jall e ka vendosën shoqëni. Mesajji ma i madh, edhe ma i mirë, për të cilin ka nevoj njerëzimi sot, është me e përkujtu lindjen edhe ardhjen e Hazreti Muhammedit Alehi Sëratu Vësalam, si shërues i këtyre plakve të shumta, nga të cilat lëngon njerëzimi. Mesajji ma i mirë sot është me u përpjek gjithë se cili për nesh që tek sa shikon në këte pengjere fatlume dhe thot Esselamu Aleika ja Sejdi ja Rasulullah, me imi në synë për pak dhe me e pyt vetën e ti se sa jam i lidhun unë me pejgamberin tim dhe sa jam unë shërbyes i fjales se Hazreti Muhammedit Alehi Sëratu Vësëram i cili thot belligu anni o lo aje përhapni për mua qoftë dhe një fjalë. Edhe atë fjalë, a dy, a tri, a ma tepër që ne i përhapim në emër të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, a i përhapim siç duhet dhe a e bëjmë pejgamberin të dashtun për të tjerët apo bëjmë të kundërtën? Pse sot shohim se ka agjenda të shumta që e marrin përdore shoqërinë tonë, por jo vetëm, drejt tre rrugëve që janë rrugë të rrezikshme drejt shkatërimit dhe prishjes, drejt të vdekjes klinike dhe shkatërimit të tabanit fetar e ati moral e shpirtnor të vendit tonë, por jo vetëm. Ka një përpjekje sistematike të mbështetur nga politikat të caktuara, nga fondacione, nga shoqata, nga politikanë, nga drejtues të bashkive, të qeverive, por jo vetëm, e për të i tyre, për të prish dhe për të shkatëru familjen, për të prish dhe për të shkatëru arsimin, për të prish dhe për të shkatëru shëmbulltyrën. Sa e sa ligjërime, sa e sa fjalime, sa e sa agjenda e thirrje për të nxjerrë gruan, vajzën, femrën në rrugë, për ta shkëput nga familja. Aktiviteti vijoi me këndimin disa pjesëve nga Mevludi Aliul Qinakut dhe disa Ilahi.